Ideja për bashkangjitjen e Luginës me Kosovën apo korrigjim të kufive e kujt do qoftë ajo është e mirëpritur nga veteranët e UÇPMB-s, të cilët më shumë se kushdo tjetër e mirëpresin një gjë të tillë. Presheva.com ka kontaktuar disa nga veteranët në komunën e Bujanocit, të cilët me plot dëshirë presin që këto troje të bashkangjiten Kosovës, nga se si thon ata, paga dhe statusi veteranit vetëm atëherë do të jenë të sigurt. Në të kundërtën, ata kanë frikë se situata aktuale mund t'i lë pa statusin e veteranit. Ideja për bashkangjitjen e Luginës me Kosovën apo korrigjimi të kufive kujdo qoftë ajo është e mirëpritur nga veteranët e UÇPMB-s, të cilët më shumë se kushdo tjetër e mirëpresin një gjë të tillë. Presheva.com ka kontaktuar disa nga veteranët në komunën e Bujanocit, të cilët me plot dëshirë presin që këto troje t'i bashkangjiten Kosovës, nga se, siç thon ata, paga dhe statusi veteranit vetëm atëherë do t'janë të sigurt. Në të kundërtën, ata kanë frikë se situata aktuale mund t'i lë pas statusin e veteranit dhe ato të ardhurat të cilat i marrin në këto kushte të vështira ekonomike mund t'i humbin. Edhe më tej mbetet aktuale situata me listat e rrejshme të veteranëve, në të cilët janë bërfshirë edhe një numër i konsiderueshëm i veteranëve të vërtet, kurse një numër i vogël i ish luftëtarëve të UÇPMB-s akoma nuk e kanë rregulluar statusin e veteranit dhe në gjithë këtë ngjarje është krijuar një mjegull nga e cila dalin disa pista, se si disa u pajisin me statusin e veteranit dhe të tjerë edhe më se një viti ngelën pa të dhe pista tjetër. Si është e mundur që në listat e veteranëve ka patur persona me statusin e veteranit e të cilët nuk kanë qenë pjesë e UÇPMB-s? Unë nuk pres që për ne të bëhet mirë në këtë vend. Nëse ne nuk i bashkëngjitemi Kosovës, atëherë nuk na presin ditë mira. E ndoshta do të mbesim edhe pa pensionin të cilën e kanë merituar çdo kush që ka qenë pjesë e luftës për të drejtat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, është shprehur veterani i njohur për redaksin.